Baba I burit e më gjithë më thot, ty të kom qik që se kam pas kur, se nuk ka motër buri se Zoti nuk ju ka që qik vjehrive të mi kur. Përshëndetje histori të jetës. Shpresoj se jeni mirë të gjithë, deshta të ndaj historinë me ju. Nuk kam ndonjë histori me dashuri pasi jam e martume, me burr kaloj shumë mirë elhamdulila prej Zotit se mas pari duhet me ju falenderu Zotit, e mas nej me bo punën edhe na që me majt një misi të mirë me krejt ata që I njohim e me ata që na njohin. Jetojmë jashtë Kosove, shtetin nuk po e ceki se nuk ka shumë rëndësi, por jetoj veç me burr e fëmi. Kur probleme nuk kemi pasi, e respektojmë njëri tjetrin, kemi gjuhë të përbashkët edhe me familjen e ti e kaloj shumë mirë, pasi I respektoj e më respektojmë prindë e ti, I du shumë edhe mdojnë. Baba I burit të më gjithë më thot, ty të kom qik që se kam pas kur, se nuk ka motër buri se Zoti nuk ju ka që qik vjehrive të mi kur. Nejse, brenga ime e madhe është dikun tjetër, me vllaun tem a I jeton në Kosovë, është I martuar ka edhe fëmi. Punon a I gjdo dit që I lyp burit të mpare. Para një jave ja kish që do musum ka tregu. Apet para dy dit e I lypi, mu kur buri nuk ma përmend se kështu po bon vlauhit, dhe unë e mora telefonin e burit të mbrëm, e pas që I kish shkru vlau jem. I kish lyp apet pare. Nuk është problem me I që se qysh kena qef me pa vetën mirë, kem qef edhe ata Kosovë me I pa, po mu qka erdhë mërzi prej vlau tem është se I kish than burit, që mi paret veq mos të din kush, po sun e ti. E thira mamin, pasi babin nuk e kam gjallë. Fola me të, I thash mam qka I keni punt me I dare. Tha mirë shumë, si jem tu hjek përse nun vlau tem e respektoj shumë se është më I madhë, po më vjen diqysh si keq me thirë e me I thanë, mos lyp ma se nuk qojmë, se 100% mu ka mush mendja a I lunë kazino. Se e kam përmend ma heret, po tash ma si ju ka ba fëmija thojsha e kanal nuk lunë ma, po ky njejt po vazhdonë. Çdo ditë tu I shkru burit të më qëmë pare mos të din kush. Ky buri jemi kish thanë, po ku po I len veç sa ti qova para një jave. Si kish këthy për gjigje ma, tash po më vjen mare me këqyr burin tem në sy. Pasha Zotin nuk I dhimen ato pare, po duhet more me dit që edhe na kem fmi, duhet vesh e madh. Ton ditem punon buri jem 7 mëngjes e 7 mbramje vjen, e ky vlau jem me lume pare tona? Nejse, më falni e zgata pak, por po du një mendimit juvin. Qka kishi ba vend temin, si do kishit vepru, se po më vjen diqysh keq me thirë pasi jam me e vogël sa I. Po këtu po më vjen keq edhe prej burit tem, ka fshatën prej fmive dhe dajmë veq mos mi pa keq. Ama, ky vlau jem po e te pronë shumë. Kaloni mirë të gjithë.